mbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por para se të fillojmë, ju njohim me titujt kryesor për sonte. Kuvendi Fedizajt miratoi buxhetin 2014. Një sondazh e tregon Agim Aliun fitues për kryetar të Fedizajt në zgjedhjet lokale. GAP dhe BIRN paraqesin raportin me problemet e rajonit të Fedizajt. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë dhe qëto pikë të ujit. Ujë lupeten. Fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik, Prishtinë dhe në Fedizaj në magistralen për Prishtinë. Kuvendi Komunal i Fedizajt me shumicë votash miratoi sot buxhetin 2014. Grupi i LDK-s e quajti buxhet politik për nevoja zgjedhore, ndërsa përfaqësues të pozitës thanë se ky është buxhet që tregon rritjen e vazhdueshme të investimeve. Ndryshe, buxheti i vitit të ardhshëm i Fedizajt është mbi 23 milionë euro, apo 10.28% më shumë se buxheti si vjetëm. Buxheti nuk u votua veç nga grupi këshilltarëve të LDK-s në Fedizaj. Para se të votohej, antarët e opozitës, kryesisht të LDK-s, patën një varg vërejtjesh në përmbajtjën e draft buxhetit, në planifikimin e projekteve që parashihet të investohen viteve të ardhshme, si dhe vërejtje kryesore në këtë pikë ishte ignorimi antarëve të komitetit për hartimin e draft buxhetit për vitin 2014. Për hartimin e këtij buxheti, domethënë për hartimin e buxhetit të vitit 2014, unë mendoj që është injoruar plotësisht Komiteti për Politikë dhe Financa. Ishte këtij komiteti është bën një injorim dhe ju është marrë një drejt komitetit të cilën i jep ligji për veçorisë lokale gjithsesi nën 52.2 për të qenë pjesëmarrës në hartimin e buxhetit. Injorimi edhe më i madh, unë mendoj që ju është bërë këtij komiteti, është që a ditë kur Komiteti për Politikë dhe Financa ka debatuar ose ka diskutuar për buxhetin për vitin 2014, drejtori i financave nuk ka mund të ngjejë pa ku të merr pjesë në atë mbledhje dhe të jep sqarime për pyetjet dhe të paqarta që kanë pasur antarët e këtij komiteti. Nuk e di më jam të diskutoj për buxhetin apo për projekt buxhetin, sepse ne na ka prezantuar buxhet. Edhe thuja se çdo gjë është e përfunduar, ne jemi ka flasim kat. Edhe është më së sigurt se jemi ka flasim kat sepse çdo gjë është e mbyllur, çdo gjë është e rrëmbullaksuar, e propozuar dhe pa mundësi ndryshimi për faktin se askush nuk e ka mundësinë sot të propozojë të heqet një projekt nga një komunitet dhe të futet një projekt tjetër. Në anën tjetër, drejtori i ekonomisë dhe financave në Fedizaj, Mustaf Grainca, tha se në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa nuk ka pasur ftesë. Mbledhja e Komitetit për Politikë dhe Financa është mbajtur, po drejtori i financave, drejtori i planifikimit nuk është shtuar. Unë nuk kam pasur ftesë që do të ketë takim të Komitetit për Politikë dhe Financa. Derisa nuk ka thirrje zyrtare për një zyrtar të komunës, si ka mundësi që drejtori i financave të merë pjesë në një mbledhje që ka qenë i padëshiruar? E kam bërë ftesën sikur çdo mbledhje tjetër, të kam thonë Mustaf. Mledhja e komitetit është që dit, a vjen, a s'vjen, ke thonë nuk e di, s'ke ardhë, puna jote është. Drejtues të AK-s vlerësuan se rritja e buxhetit për vitin 2014 nuk është merit e këtij pushteti, pasi që sipas tyre, regjistrimi popullsisë ka bërë që këtë vit qeveria e Kosovës të ndaj buxhetin më të madh për komunën e Fedizajt. Madje sipas AK-s, është brengosëse që komuna Fedizajt vitet e pas luftës i ka humbur miliona që i ka merituar në bazë të numrit të banorve. Për këtë konstatim të AK-s,
pati përgjigje nga antarët e pozitës. Unë nuk pajtojna me vlerësimin tonë, se kjo rritje bugjetit tonë është për të brengosur. Njeri brengosit për gjonat këqia që ndodhin, kurse për gjonat mira, që la do qofta e nuk ka brengosje. Por do të gëzohemi kësa rritje. E dyta, kem një projekt bugjet elektoral. Unë thomë se kem një projekt bugjet ambicios, pajtojna që ambicios, por kjo ekipi cilë e ka pregadit këtë bugjet, jam i sigur se do të avej një zbatim atë bugjet. Pra, mos keni shumë gale të lohë që të zbatuar. Dita e sotme ishte afati fundit kur qeveria lokale Ferizajt këtë buxhet të komunës për vitin 2014 ta dorëzoi të miratuar në Ministrinë e Financave. Buxheti i vitit 2014 është mbi 23 milion euro. Një sondazh e tregon Agim Aliun fitues për kryetar të Ferizajt në zgjedhjet lokale. Pas ti vjen kandidati LDK-s Muharrem Sfarqa, kurse i treti radhitet Faton Topalli i vetëvendosjes. Për progres në Ferizaj, kandidati për kryetar komune nga Partia Demokratike e Kosovës, Agim Aliu, është më i para pëlqyeri i zgjedhjeve me rreth 40% të pyeturve. Si pas këti sondajji, në vendin e dytë është kandidati i LDK-s Muharrem Sfarqa me 25.88%, i treti del kandidati i vetëvendosjes Faton Topalli me 16.58%, i katërti radhitet kandidati i AAK-s Gjavit Zariqi me 11.81%, i pesti kandidati i AKR-s Ibrahim Hyseni me 3.01%, i gjashti kandidati i Nismës Qytetare Bashkim Fazliu me 2.01%, dhe i fundit është radhitur kandidati nga Partia e Drejtësisë Ardian Sejdiu, i cili në këtë sondaj ka marrë vetëm 0.75% të parapëlqimit. Udhëheqësi i organizatës jo qeveritare IMPO thotë se matjet janë bërë me rrëth 400 mostra, nga të cilat 50% në fshatra dhe 50% në qytet. Si pas ti, besueshmëria e këti sondajji është në shkallën 95%. Këto rezultate u komentuan edhe nga gazetari Ferizajës Afrim Demiri. Para pakrisht në duhet me thënë që besueshmëria është 95%, marzha e gabimit është 5%, kështu që kjo marzh mund të luj në ditët në vijim, edhe duhet pas parasysh sidomos një element tjetër që kjo sondazh është bërë para fushatës zgjedhore. Unë mendoj se duhet të ruajmë një këndvështrim të pavarur për rezultatet, në atë kuptim se nuk do të dekurajohen as ata që kanë dalë me rezultat më të ulët, por nuk do të entuziazmohen shumë as ata që kanë dalë me rezultat më të mirë, për arsye se shpeshherë është një orë, për arsye se tashmë përbohen shumë fushata që i kemi përituar dhe i kemi përcjellur, qoftë si gazetar, qoftë si shoqëri civile, shpeshherë kanë dalë realitetet e ndryshme pas fushatave të mbajtura. Si pas sondajit të televizionit Tema dhe organizatës jo qeveritare IMPO, PDK prin edhe për ullëse në kuvend me 36.20%, e ndjekur pas nga LDK me 26.84%. Lëvizja vetëvendosje, e cila për her të par garon në zgjedhjet lokale, pritet të dal e treta me 17.27%, pastaj AAK del me 13.16%, AKR me 3.54%, Nisma Qytetare me 1.52%, Partia e Drejtësisë me 1.01%, dhe PDAK e minoritetit Ashkalinj me 0.25%. Si pas këti sondajji, dalja e votuesve në zgjedhje më e madhe është në fshatra me 83.22%, derisa në qytet 67% e votuesve nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. 8 persona janë lënduar sot në një aksident trafiku në dalje të Shtimes për në Ferizaj. Policia tha se ngjarja ka ndodhur rreth orës 18:30, me çrast janë ndeshur një kamionetë dhe një vetur, por nuk ka mundur të japë informacione për rrethanat e aksidentit. Sipas dhënësit e policisë rajonale të Ferizajt Toger Agim Gashi, 5 të lënduar janë trajtuar në emergjencën e Ferizajt, kurse 3 të tjerë janë dërguar për mjekim në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës në Prishtinë.
Instituti për studimet të avancuara GAP në bashkëpunim me rjetin balkanik për gazetari hulumtuese BIRN paraqitën sot raportin e hulumtimeve që kanë bërë kove të fundit për problemet kryesore me të cilat ballafaqohen banorët e rajonit të Ferizajt. Hulumtues të GAP-it dhe BIRN-it thanë se kanë vizituar 116 lokacione në gjithë rajonin e Ferizajt, nga ku kanë evidentuar 33 probleme të thekshme, ndërkaq 5 prej tyre thuhet të jenë më kryesoret për komunën e Ferizajt. Përfaqësues të GAP-it thanë se ky raport ka për qëllim që t'ju tregoj kandidatëve pretendent për të qeverisur se cilat janë problemet që duhet t'i zgjidhin gjatë mandatit të tyre të ardhshëm. Problemet më theksume cilat jenë cek nga ona e GAP-it janë reduktimet e shpeshta dhe të shumëta të ujtë, mungesa kanalizimeve në disa vendbanime, prerja masive e pyjeve, mungesa e trotoareve dhe nënkalimeve në disa vendbanime, si dhe moskujdesi i duhur ndaj trashëgimisë kulturore. Për dallim nga shumica e komunave të Kosovës, ku kjo përqindje është dukshëm me e vogël, te komuna e Ferizajt përqindja ka dalur 87% e qytetarëve besojnë që komuna ka kapacitete dhe ka mundësi që të zgjidhë problemet e tyre në teren. Por derisa vetëm 5% në krahasim me mesatarën e Kosovës, 15% besojnë që vetëm niveli qendror mund të zgjidhë problemet që ata i kanë për vendbanimet e tyre. Sipas hulumtimeve të GAP-it, në komunën e Ferizajt vazhdon të ketë rritje të buxhetit, por megjithatë ka ulje në të hyrat vetjake. Dhe thëtë, buxheti është rritë në krasu me vitin 2010 për 4.2 milion euro, dërsa të hyrat vetanake në këtë komunë kanë shku duke rënë, edhe pse në vitin 2012 ka realizuar 3.2 milion euro të hyra vetanake, këtu kanë qenë 256.000, të hyrat vetanake dhe thëtë kanë qenë 256.000 euro më pak se vitin e kaluar. Edhe komunat tjera të rajonit të Ferizajt, si Kaçaniku, Hani i Elezit, Shtimja dhe Shtërpca, potuaj se kanë problemet të ngjashme, por që janë edhe më të theksuara. Në anën tjetër, BIRN porositi qytetarët që të gjitha pyetjet dhe problemet t'i adresojnë tek kandidatët përmes web faqes kallzo.com, e të cilat do t'u paraqiten atyre gjatë debateve që do të organizoj rjeti balkanik për gazetari hulumtuese. Një pjesë e kuvendarëve Ferizajas me sot ja dhanë lamtëmirën këti posti, pasi nuk janë kandiduar fare për zgjedhjet e ardhshme. Ata u bën thirrje kuvendarëve të ardhshëm që të tregojnë guxim në përfaqësimin e interesave të qytetarëve. Bledhja sot me kuvendit komunal të Ferizajt ishte e fundit në këto përbërje, e për disa antarë të kuvendit, kjo mbledhje madje ishte e fundit për ta. Ata që nuk janë në listat e partive politike për zgjedhjet e 3 nëntorit, thanë se nuk e kanë parë të arsyeshme të kandidohen sërish, pasi që kontributin nga ky pozicion i shoqërisë e kanë dhënë me vitet të tëra. Mendoj që nga ditë në ditë, nga javët e vitet, po shkojnë për më mirë, mendoj që gjeneratat e reja duhet jenë më me potenciale më të mëdha se ne, edhe pse jemi mundu me dhënë kontributin tonë, por me të mbetet që qytetarët me vlerësu. Nuk di sa e kemi dhënë kontributin, nuk e di sa e kemi qëllu, por ajo që është më kryesore kemi qenë konstruktiv në mendimet tona. O, gjithë shka e ka një fond, onë e tash... Me një farfurë me jam tërhjek prej kandidaturës, për shkak se i kam disa projekte tjera, po i falendrej gjithë bashkëpunëtorët, pa dallim partije, besoj që kriju një atmosferë shumë e mirë, është kriju një demokraci që unë shpresoj edhe në vazhdem, dhe kultivohet kjo, dhe thjesht i inkurajoj, pe i kësaj pozite që jam i inkurajoj, si dhe mos gjimnin femërore, që tjetë ma aktive, dhe thjesht punoj për veten që të mund të thot fjallën e vend. Që katër legislaturat e cilat i kumë përcjellën, dhe të thot e kumë patë arsyshme të jo të hegidor, unë e prap do të mundohen të kontriboj, mirë për mbi të gjitha ju kumë dhonë hapsirë të rinjve. Nuk kom kandiduar se kom menduar që është mjaft, 9 vjetë kom qenë mas luftës antarja asamblesë, ju mundu me fuqitë e mia të kontriboj në mënyrë konstruktive në punën e kuvendit, që ja kom arrit ato do tjerë të thohen. Është vërtet se u bën 3 mandate, dhe me thanë që kam qenë, dhe kom po vetë arsyshme se ma nuk ja vlinë mu kandidu për hirë qytetarve. Si një të aftyrë është pak monoton, plus me ilë shu hapsirë tjerëve,
por me kontribu, nuk e di ata vetë ta vlerëson tjetër kush, jam mundu maksimumin me dhënë. Ju interesin partijak, po interesin e përgjithshëm. Primore kom pas gjithë herë interesin e përgjithshëm. Që të gjithë antarët e kuvendit, të cilët e përfunduan sot mandatin e tyre, bën thirrje tek kuvendarët e ardhshëm që të jenë konstruktiv e jo veç të përkrahin interesat e partive që u takojnë. 400 euro i ka investuar qeveria e Kosovës për asfaltimin e rrugës për në Kashtanjev të Shtërpcës. Punimet kanë filluar me një solemnitet të rasti. Në fshatin Malor Kashtanjev të komunës së Shtërpcës kanë filluar punimet për asfaltimin e rrugës 6 kilometrëshe, projekt ky i cilësuar si vital infrastrukturor që jo vetëm përmirëson jetën e banorëve të këtij lokaliteti të tepërt izoluar, por njëkohësisht hap perspektiva zhvillimin e bujqësisë turizëm rural. Për mungesë të infrastrukturës bazike dhe shkatrimeve gjatë luftës, fshati Kashtanjev është ballafaquar dekadën e fundit me migrim thuaj masiv të popullatës. Në këtë krim të veçantë ishin të pranishëm autoritetet të larta të qeverisë së Kosovës dhe kuvendit të Kosovës, si dhe banorët e kësaj ane. Mysafirëve u ka dëshëruar mirëseardhje në emër të komunitetit Lulzim Aliu. Aliu tha se Kashtanjeva ka qenë e harruar për dekada nga investimet e shtetit. Elektrifikimi i Kashtanjevës është bërë në vitin 1985 nëse zgaboj, dhe ka qenë fshati i fundit në Kosovë që është elektrifikuar. Fatkeqësisht, edhe tash Kashtanjeva është fshati i fundit që në komunën e Shtërpcës, ndoshta edhe më gjerë, që bëhet një investim kaq i nevojshëm. Pushtetarët janë zotuar se pas asfaltimit të rrugës do të investojnë e prioritetet që sigurojnë mbijetesë ekonomike për këta pak banorë që kanë mbetur të jetojnë ende në Kashtanjevë. Ju ftoj juve të zgjedhve që jeni shpërndarë me vendbanime në për pjesë të ndryshme të komunës Ferizajt apo dhe në komunat tjera, që këto treva, cilat janë tuajat, janë kaq të begata, janë kaq të mira, janë kaq turistike, të shfrytëzoni sa më shumë, të ktheheni sa më shumë, të jetoni sa më shumë këtu, në mënyrë që ta bëjmë vendin të jetueshëm, të shfrytëzueshëm në çdo pllan. Ne do të përpiqemi që të gjitha ato, edhe luftën, edhe angazhimin, edhe përpjekjet, edhe çdo djersë të derdhur për këtë Kashtanjev, për këtë Shtërpës, për këtë Kosovë, mos e harrojmë. Mbështetja më e fuqishme për me mujtë me realizu këtë projekt ishte pikrisht nga Qeveria Republikës Kosovës dhe nga Ministria Infrastrukturës nga Zoti Ministër Mujota. U tha se projekti për asfaltimin e rrugës në Kashtanjev ka koston mbi 400.000 euro, mjetë këto të siguruara nga Qeveria e Kosovës me një pjesëmarrje simbolike të komunës së Shtërpcës. Në fund një informacion nga kultura. Qytetit e Ferizajt i ushtua dhe një skulptur metali e cila është vendosur në oborin e teatrit Adriana. Një balerinë punuar prej metali nga Ferizaja si përparim Behluli është përkrahur nga Drejtoria Komunale për Kulturë. Drejtori Komunali Kulturës thot se propozimi ka qenë i vet artistit, ndërkaq pas disa konsultave është marrë qëndrim që skulptura të vendoset në oborin e teatrit. Vendosja e skulpturave të tilla në përqytet ka për qëllim të tregoj se Ferizaj është vend i kulturës. Arsyeja pse kjo balerin këtu përmbrëmbova se tashti në mund e kemë që ne duhet të bëjmë me kësi skulptura me qytetin e Ferizajt, qytetet kulturës, qytetet në mund për gjitha vlerat cilat i ko, dhe pikrish në mund është ashtë e festivali filmit e cilën në mund bëhet prej 2 deri me 6 që është tjera e parë që organizohen Ferizaj, dhe pas festivalit filmit është e festivalit teatrën, ku këtu dhe mund unë e kom përta shushme që kjo balerin ma shumë i përshtatë dhe mund të teatrët në institucionit dhe më kam mund menë që denë mirë dhe këtu e në bëgjeta vlera. Në anën tjetër, autori thotë se vetë skulptura e balerinës jep mesajin se për vendin ku ndodhet dhe për organizimet që ka institucioni para se cilit gjendet. Mi po që të vjenë shumë në kanë mungu mesajin, se skulptura është mesaj, në që të vendosin një liber, ajo mesaj e mi, shef mi e shef ma dhe libra ka një ka koncepti shumë një. Po edhe kjo balerin do të thotë është kulturë, shef e kulturë, që në këtë të borë do të thotë paska kulturë, paska po ma i kam programe për fëmijë, teatër e gjithë shka. Pra të arsye dhe këmë vendos në bëhë disa skulptura pre metalit, edhe është reciklim i metorinave hekura që kam gjetën dhe pra hekurisht edhe e këmë vendosën mi bëhë me, edhe po denë ma bashkohore,
edhe shumë më mirë. Autori i skulpturës tha se materiali është lyer me ngjyrë që do të rezistojë gjatë kushteve atmosferike, ndërkaq edhe nëse pëson ndonjë dëmtim, ai ka marrë përsipër ta riparojë. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit, japim fund këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju njoftojnë se informacionet tona mund t'i ndiqni edhe në faqen e internetit tvtema.net. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim në edicione tjera.